Ata ishin 18 Labi. veta kundër meje. Në këto ditë, 4 ditë e fundit, Po. po flasim. Ata ishin që në fillim 18 veta e kisha kundër, 16. Edhe me të vërtet kisha një strategji, sigurisht edhe disa informacione, kuptohet, sepse Olta është ajo Je cila mbreti Bravo. i lojës të informacioneve nga jashtë. Jo, dhe kam pru dhe të tjerët. Po sa që tash Aurora shumë. Po pak me shenja, me gjërat, po sa që është Aurora është duke përdorur shumë. Edhe unë kisha nevojë shumë një person me më përkrah. Edhe kur erdhi Dudo, e kam njohur nga Zvicra, edhe më erdhi si vllau im. Edhe unë e gjithë atë forcën time ja lash edhe Alba dhe unë ja lash Ludos. Do thotë edhe Ludo e shfrytëzoi shumë bukur, shumë mirë, me mequri, me maturi, edhe unë besoj, nëse ky treshi për sheshi nuk prishen, nuk hapen, me të vërtet Ludo do ta fiton.